një ekip me yje. Tashmë ka marrë edhe pak më shumë kam përshtypjen në vëmendje edhe pas kampionatit botror Paris Saint-Germain dhe pritshmëritë që ishin dhe më të mëdhaja, Messi, Mbappé, Neymar, pra gjithë yjet në një ekip i cili nuk po performon. Smarada, kur është hedhur Shorti, sigurisht kemi të bëjmë me skuadra që deri diku duke si kur Shorti disa skuadra i ka përkëdhelur dhe disa skuadra të tjera i ka quar deri vetë drejtë. Sepse ku mendojnë që sot të luan Benfica me Bryzhin, sigurisht Benfica është një emër i madh për botën evropian, por ndërkohë dhe belgët janë një skuadër që vërtet kanë bërë mirë në Champions League. Por kur shikojmë një përplasje që në të 16-at një Bayer Paris Saint-Germain, atëherë direkt do kthehemi 2 vite më parë ku në finalen e Portugalisë, në finalen e 2020-s, Bayerni mundte skuadrën e Parisit me një gol tek Tisni Konat, pikërisht aty që shënoi dje, një ku statistika tregonin që është një vërtet një futbollist që sa herë që luante me kombëtaren franceze dhe me Bayernin, kur shënonte, fitonte edhe kombëtaria e Francës dhe Bayern Munich. Ishte një statistikë vërtet. Por kjo ndeshje sigurisht që është një ndeshje që ke shumë të plasësh. Bayerni ka treguar diplomacinë e vet, ka treguar ku të paktën të për 90 minuta nuk është e vurin diskutim, pavarësisht se në minutat në 20 minutën e fundit mbas futjes së Mbappés, sigurisht që gjërat shkuan pak deri diku edhe ekipi edhe mund të shënonte, mund të shkonte deri një barazimi, por ndërkohë dhe Bayerni kthej me rastet e humbura. Por statistika treguan që Bayerni në të tëra, për sa i përket mbajtjes së topit, për sa i përket presionit që bërin në fushë, sidomos në pjesën e parë kishim një Paris, do thoja unë plotësisht të fikur. Ishte një Paris që nuk tregoi fare. Çfarë po i ndodh? Nuk arrita, kuptoj, tashti, analizat që bëhen sepse ju e thatë që mbas kampionatit botëror, sigurisht që gjërat nuk kanë shkuar mirë për Paris Saint-Germain. Kjo është më së vërtetë. Mjafton t'ju them një gjë që në vitin 2022 ekipi Paris Saint-Germain nuk diskuton kampionatin në Francë. Domethënë nuk bëhet fjalë për fitimin e kampionatit në Francë. Është një skuadër që edhe në këto momente, por për sa i përket vitit 2023, Parisi ka bërë 5 humbje. Ka bërë 3 humbje në kampionat, një humbje në Champions League, një humbje në Kupën e Francës. Megjithatë, kryeson kampionatin francez, sepse thashë diferenca është shumë e madhe. Por për 2023-in 5 humbje, ndërkohë që për 2022-shin, të tërë vitin kalendarik, Paris Saint-Germain gjithë vitin bëri 4 humbje. Ndërkohë, në arkun e një muaji gjysmë që ka hyrë vitit 2023, ka bërë 5 humbje. Sigurisht që gjërat kanë një shpjegim, për sa i përket futbollistave, atmosfera brenda skuadrës, sigurisht që janë kolegët gazetar francez që nga burimet e tyre brenda, sepse bëhet fjalë për një emër të madh siç është Paris Saint-Germain, ku në vitet e fundit investimet që ka bërë skuadra, domethënë kupton, ose më mirë kemi një shtet, unë e kam thënë gjithmonë që aty s'kemi të bëjmë me Al-Kaifin, por kemi me shtetin e Katarit që ka marrë një brand shumë të madh, siç është Paris Saint-Germain. E kuptoj. Megjithëse miljonat, kujtojmë tre futbollistat që janë aty për kuptuar se çfarë. Megjithëse miljonat janë të mëdha, Esmeralda, unë ti të them vetëm një gjë që aty është krijuar ideja që shiko, edhe trajnerët që kërkon Paris Saint-Germain vinë aty dhe duket sikur janë të mallkuar. Por them duket sikur janë të mallkuar sepse është vërtet për të qeshur pasi Tuchel le Paris Saint-Germain shkon ke Chelsea deri me Champions League. Ancelotti, një emër shumë i madh, vjen ke Parisi skëter, le Parisin shkon ke Reali merr Champions League. Duke sikur trajnerët që lën Paris Saint-Germain janë të dënuar te Parisi dhe sa shkojnë në një skuadër të tjetër, ky është një fakt. Mbas kampionatit botëror, për që ta lidh këtë me kampionatin botëror, sigurisht që finalja buri përballë Argentinën dhe Francën. Talja